Tirana është shembull për nismat gjelbëruese, ka deklaruar kryetari i bashkisë më të madhe në forumin e arkitekturës dhe urbanizimit në Milano, në ditën e dytë të vizitës së tij. Në forumin ku të pranishëm ishin dhe ekspertë të mjedisit, Veljaj foli për angazhimin e qytetarëve në ndryshimin e Tiranës. Ishte një mundësi fantastike për treguar në Milano, si në Fondacionin Feltrinelli, ashtu dhe në Trienalen e Milanos, historinë e suksesit të Tiranës. Dhe më vjen mirë që kur tema ka qenë për qytetet e gjelbërta dhe cili qytet ka qenë ai që ka arritur me më shumë efektivitet të mobilizojë njerëzit në gjelbrim, në mbjelljen e pemëve dhe në hapësirat e gjelbërta, Tirana është gjithmonë emri që vjen i parë. Kështu që ka qenë një mundësi shumë e mirë për treguar se si edhe në qytetet tona, si Tirana, me mundësi modeste në Europën Lindore, në Ballkan, ndoshta me buxhete shumë të vogla, mobilizimi njerëzve të thjeshtë, disa herë i fëmijëve, i të moshuarve, i familjarëve, i atyre që ndoshta s'kan shumë mundësi financiare, por që duan të lënë një shenjë qytet, qoftë edhe një rrymë peme, ka bërë diferencën në Tiranë. Ai theksoi se suksesi arritur me mbjelljen e mbi 120.000 pemëve do të vazhdojë për të kthyer në një aksion të përvitshëm deri në krijimin e pyllit orbital. Thoj që një promovim që i ndodh Tiranës prej bashkisë, prej bienales, prej konferencave të tilla, prej audiencave ku vinë shumë prej agjentëve turistike dhe shumë prej atyre që mbulojnë mediatikisht vendet e huaja, besoj që i bëjmë një shërbim vendit. Edhe unë them sot teksa afron vera, një nga gjërat më të mira që mund të bëjmë në Shqipëri është që tregojmë historinë. Dhe ndoshta mund mos jemi vendi me më shumë luks, me më shumë infrastrukturë, por me më shumë jetë, me më shumë gjallëri, me më shumë art, me më shumë kulturë, janë gjithë to elementet që turistët po kërkojnë sot. Në fund, kryebashkiaku Veljaj shtoi se për shkak të historisë, kulturës, natyrës dhe ndryshimit që pason çdo ditë, Tirana është një shtysë më shumë për turistët që vizitojnë Shqipërinë. Ai po ashtu përmendi edhe aksionet e qeverisë në pastrimin e zonave turistike.